process of it. Уж я експерт от чита. Ata të ndëruar mishtër të izë, vazhdojmë tutje me pjesën e dytë të intervises me profesor Fahrush Recepin, ish dekan i Fakultetit të Studimeve Islame, dhe jemi duke folur për shkaqet dhe rrethonat e përhapjes së islamit ndër shqiptarët. Nëse jo me dhunë, cilat janë shkaqet pra të pranimit të fesë islame nga ana e shqiptarëve? Tu pas pra sështë dhe që diskutuam demi tani, cilat shkaqet janë kryesore që shqiptarët i bindi apo e bën që të pranojnë islamin? Unë mendoj se ka shumë shkaqe. Në kryesore të shkaqe. Po, do të mundohemi me i përmbledh disa prej shkaqeve, rrethonave, arsyeve të. Pra, arsyet kryesore ishin rrethonat politike, rrethonat shoqërore, rrethonat ekonomike, rrethonat sociale, po se po, por edhe rrethonat shpirtërore. Edhe rrethonat shpirtërore, edhe morale, edhe fetare. Pra, kur flasmi për rrethonat politike, atëherit e kemë parasysh faktin se në vitin 1327, pra nemanjeqët e largun sundimin bizantin dhe u rrëmbyen trojet shqiptare, dhe sundimi i Nemanjiqve, i familjes Nemanjiqe, sërboslave, ishte shumë i rand, ishte shumë i dhënshëm, ishte shumë i rand, ishte shumë i dhënshëm, dhe mund themi se kishte fillu pra një ndjekje, një persekutim, një asimilim edhe nacional kombëtar, edhe fetar, ai që ishte mbetur të shqiptarët, në mënyrë masive. Pra, shqiptarët ndiqeshin edhe persekutoheshin dhe ndjekeshin edhe si shqiptarë, si nacionalitet, po edhe si fetarë. Pra, dhuna që i kanë përdorë në Manjiqët, apo sundimi i familjes në Manjiqe, ishte dhune pa parë edhe, më thonë, vërtetën, po mos të ishte ndërprej, më vonë nga Perëndoria Osmane, të gjithë, une nuk besoj që sot ish përmend emri shqiptar. Une e kom këtë bindje dhe bindjen teme... Nëse nuk ish ndërhyj për Perëndoria Osmane. Po, une e kom këtë bindje dhe bindjen teme nuk e formoj, apo opinionin tim, nuk e formoj në bazë të epsheve, emocioneve dhe paragjykimeve edhe dëshirave personale, po në bazë të asaj që kemi hulumtu dhe kemi studiu. Une nuk besoj që sot do t'ishte përmend emri shqiptar. Se kur erdhi Perëndoria Osmane, mujmë të themi se filloj një rikonsolidim, një rigjenerim dhe një reformim faktikisht identitetit. Një rinjallim, mund të themi, identitetit shqiptar, pavarësisht faktit që edhe këta ishin sundus, edhe Perëndoria Osmane ishte sunduse, po kishte liri, drejtësi, ma të më va në mënyrë absolute, sësa ajo paraprake, Bizantine qofta apo kjo Sërboslave. Në kone në Manjiqve, nëzirët një kod, që quatë kodi Dushanit, është një përmledhje ligjesh, kodi Dushanit, një përmledhje ligjesh fetare, është aprovu si duket në Shkup në vitin 1343 dhe në atë ligjë ose përmes ati ligjë bëhej asimilimi dhe konvertimi masiv i shqiptarve si dhe mos i fiseve shqiptare ortodokse nga feja ortodokse në fejen nga feja katolike në fejën ortodokse. Ne kemi për shembull kemi disa fise cilat masovisht kanë kaluar pe fejes katolike në fejën ortodokse dhe po ashtu janë asimilu edhe në atë aspektin mund të themi edhe në
aspektin edhe në aspektin kombëtar, pra edhe në aspektin kombëtar edhe në aspektin. E kemi për shembull fisin Bela Bardha, për shembull fisin Piraj, për shembull fisin Kuqi, e disa fise të tjera të cilat masovisht do të thotë edhe fetaresh janë konvertu, edhe kombëtaresh do të thotë janë asimilu. Kjo ishte, si me thonë, një dhunë do të thotë e papar, të cilën e ushtronin në Serboslavët dhe natyrisht pastaj ndronin emrat, do të thotë mbashin ceremoni në kishën ortodokse, kreu ortodoks organizante tubime në kishën Serboslave, slave ortodokse, i ndronin emrat e shqiptare, do të thotë në emra slav, ndronin fejen e tyre, po pastaj ngarkoheshin faktikisht ata cilët eventualisht rezistonin, nëse kishte që rezistonin, ngarkoheshin edhe me taksa të mëdha. Flitet shpeshherë se Perëndaria Osmane i ka ngarku me taksa shqiptarët, nëse jo me dhunë, me taksa, presion ekonomike, absolutisht ajo nuk qëndron, sigurisht edhe këtë çështje do ta trajtojmë. Por taksat edhe presioni edhe kriza, do të thotë, edhe ekonomike edhe sociale ishte shumë herë më e madhe në kohën e Bizantit ose në kohën e Manjezëve, se sa më vonë në kohën e Perandorisë Osmane. Po ashtu, një prej shkaqeve të pranimit të islamit nga ana e shqiptarve, janë edhe shkaqet shumë esenciale, shumë transishme. Dhe këto janë rujtja e identitetit kombëtar të shqiptarve. Duke mos qenë, do të thotë, në të njëjtën fe me slavët, që shqiptarët ishin të rrethuar në të gjitha anët, mendonin se kështu do ta ruajnë dhe do ta kultivojnë më mirë identitetin e tyre kombëtar shqiptar. Sepse shqiptarët, ju lutem, shqiptarët rrezikoheshin nga slavët, edhe para Perandorisë Osmane, edhe mas Perandorisë Osmane, edhe në ditët e sotshme. Pra, një prej qëllimeve të pranimit të islamit në kohën e Perandorisë Osmane, ishte pra edhe rujtja e identitetit kombëtar shqiptar, sepse shqiptarët nuk e shinin rrezikun në atë kohë, se gjithëherë do të flasim edhe të i trajtojmë problemet nga konteksti kohor. Pra në atë kohë, shqiptarët më shumë ndiheshin të rrezikuar nga bulgarët, nga sërbët, nga grekët, macedonasët, e të tjerë, se sa që ndiheshin të rrezikuar nga Perandoria Osmane, sepse jo rastësisht, pra, edhe sot, ne edhe sot, a kemë probleme me Turqinë e sotshme? A kemë probleme me shtetin e Turqisë sot? Apo kemë probleme me Greqinë? Në kemë probleme me Greqinë. Shqipëria ka probleme me Greqinë. Pastaj qamëri e trojet shqiptare ende janë në Greqi. Ne sot kemë probleme edhe me Macedoninë, po jo me Turqinë. A kemë probleme me Macedoninë sot? Kemë. Sepse ka vlerësime të gjendjes së shqiptarëve në Maqedoni me disa të drejta e tjera tjera, unë nuk besoj që është gjendja shumë në favor të drejtat e shqiptarëve në Maqedoni. Nuk besoj, sepse për gjitha vjetë muje shofim se si grupe nacionaliste sërbe organizohen dhe i sulmojnë, i pengojnë, i rrahin, i vrasin, i maltretojnë, i burgosin shqiptarët. Kjo është realitet. Pra, jo turku, po... Jo turku, pastaj sërbë shqiptarët ka në lugin të Preshevës, po nuk janë, nuk me ditë sa mirë, mund të themi edhe shqiptarët në Malë Tyzi, ose
ata në mënyrë masive, po shpërngulen faktikisht edhe nëse shpërngulen shqiptarët edhe nëse ne nuk bëjmë përpjekje me I nal shqiptarët e malit zi me I stimulu edhe me bo projekte, programe, aty kam frikën se pak shqiptarë do të jesin malzi. Dhe atyre s'ka moransi për drejtat e shqiptarëve në malzi, nëse s'ka shqiptarë, sepse do ka, do të pa njerëz është... Do të shterë, sterile, sterile është edhe nuk është e rëndësishme nuk vynë, do të ka vendi ka kuptim vetëm atëhet kur në te ka edhe njerëz. Dhe sëtë, apo kemë probleme na me Turqinë, apo po presmi mbështetje ndihmë Turqisë sëtë. Kur e kemi çështjen e Veriut të Mitrovicës për shembull, edhe problemet cilat faktikisht po na shkaktojnë edhe sot kësaj dite, pra Serbia. Prandaj ne fatkeqësisht edhe duhet ta dinë mirë ata islamofob nëse mund t'i quajmë ashtu, ose kundërshtar rrec të islamit, duhet ta dinë mirë, ata mirë duhet ta dinë se gjaku I njëm I shqiptarve që teri para 20 vite ka rjedh edhe është shkaktu prej sërboslavve dhe jo pej tërgjve tërqit që 120 e sa vite jenë bo, kanë hec, geografikisht jenë larg për këtuit dhe askush kur një frikë mos ta ketë Nga Turku, absolutisht, por që do të kemë probleme edhe konflikte edhe rreziqe ende nga slavët e veç mas nga sërbët, kjo punosh që po shihet, prandaj nuk është e drejtë me ofendu, me shah, me gjujt, gurin, tjetër kon, ndërsa s'flasin për armikun edhe sot e ki dhe të ndere ki, Sa vrasjet e fëmijëve, 1500 e sa fëmijë për shembull, 12 fëmijë të tjerë të vrarë, 20 e sa mijë gra për shembull të dhunura për shembull. Edhe këta farë të ashtu quajturit patriot që mundohen me shfaq patriotizmin e tyre duke e sulmu fejen, ata Për muhe janë zero patriot, dhe unë absolutisht nuk besoj në patriotizmin e tyre. Nuk ka nevoj të mu shfaqë patriot duke e sulmu fejen islame, islamin, muslimanë shqiptar, apo Turkin, apo Arabin, ne këto I kemë punte, të una I kemë edhe duhet mirëmi me punte dhe problemet e tona, dhe duhet të arrujmë pra, duhet të arrujmë tolerancën edhe paqen edhe ta qojmë të arzhvillojmë për para. Atëherë për shkak të kohës, ndërrua do dalim tek ajo që përmendë kalimti tek është përdorur pra xhizja apo shpagimi në Strabon, kështu po thehet apo si presion ekonomik për pranimin e islamit nga shqiptarët, meqense kështu edhe është kjo një prej formave që sulmohet vazhdimisht perandoria osmane se për këtë pranimin e islamit. Po, shiçani tash ti gjithherë duhet diçka me thonë. Do të më kapë dikon, nëse do të danë një narracion të ujnë që e ke kriju kështu, do të të pa tjetër do të vëshë përpjekje edhe për të arsytua për të mbrojt, po nuk është kjo qështje, nuk është qështje kjo e taksave ose e presioneve, obligimeve ekonomike, sociale, kjo nuk është realitet absolutisht. Ka qenë I vafur atër populli shqiptar? Qërë, taksa këtë ato edhe këtë presione dhuna dhe të që I kanë përjetu shqiptartë, ato kanë qenë dhe të thamë në kohën e në manjëgjve edhe të Bizantit edhe të tjerve që ishin para Osmanlive. Ndërsa, se për këtë gjizjes, pra, gjizja ka qenë një taksë shumë simbolike, të cilën faktikisht e kanë paguar ata shqiptarë të cilët nuk kanë kaluar në islam. Shqeqeni pra, edhe kjo është një argument, se islami nuk është përhap konvertimi në islam të shqiptarët nuk kanë do në mënyrë imponuse në mënyrë të dhënshme. Sepse, po t'ishte në mënyrë të dhënshme,
Po, se që do të pranesh të islamin me dhunë pa tjetër edhe nuk... Edhe gjizje madje do të pagush edhe gjitha do t'i bëjsh edhe do të luftash në ambrelën edhe në uniformën e perandrisë smale. Ata cilët se kanë pranu fejnë islame, ata kanë qenë trujtun të sigurun për shtetit musliman, pra shqiptarët të kryshten, kanë qenë sigurun edhe trujtun për shtetit Osman, musliman, dhe ata nuk kanë pas për obligim të marrin pjesë në luftra, dhe të thëtë cilat i zhvillante perandoria Osmane, sepse ata nuk e kishin pranuar fejnë islame, dhe paguishin një farë takse simbolike një gjizje për atë që jetëshin në mbrojtjen e sigurinë e shtetit Osman. Mirë po mos të harrojmë, se shqiptarët musliman të cilët e kishin pranuar fejen islame, ata pagunin taksat jo shtetërore, gjizje, po të pagunin taksat fetare, që cilat do tëtë në vlerishin shumë matë maja se sa kjo taksa e gjizjes, dhe ata po ashtu do tëtë shqiptarët musliman, po ashtu pagunin taksa edhe obligime fetare, po madje ata do tëtë rrezikonin edhe jetën e tyre, sepse ata edhe merrnin pjesë në beteja dhe të që i zhvillën të perandoria Osmane dhe ne e dim se plët shqiptarë kanë luftuar dhe kanë morë pjesë në luftrat cilat i ka zhvilluar në pjesë të ndryshme perandoria Osmane. Une deshta këtu edhe nëse me juhët, deshta me përmen edhe një fakt tjetër të përhapjes apo të kalimit në mënyrë masive të shqiptarëve në fejnë muslimar. Pra, kur ka arë perandoria Osmane dhe ka pushtuar trujet shqiptare, për shembull, ona fetare krishtere ndër shqiptarët ka qenë jashtëzakonisht e varfër. Fetaresht kanë qenë shqiptarët shumë të varfër. Dhe kisha edhe krishterizmi, dhe të thëtë, ka përjetu një krizë, si me thonë, një dekadencë mund të qemi, të themi ashtu, pro ka mbretru një dekadencë krishtere, mes në shqiptare, ka qenë prezente edhe një krizë shëqërore, edhe jeta fetore s'ka qenë fare e zhvilluar, fare pak e zhvilluar jeta fetore të shqiptarët, jeta fetare krishtere të shqiptarët. Për shembull, kishte munges të kuadrave, të kualifikura, të arsimura në aspektin e fejes krishtere, vetëm pak pres kler fetar kishte që i dinin lutjet mërgëtare, dhe të të nuk i shqiptanin, dhe të të ishin të pa pregaditur fetaresht, të pa arsimuar, kishte munges madje, kishte munges të këte e thekson edhe Marko Bizi, edhe Marko Bizi, të shumica e klerikve të krishtere ishin të pa ditur, të pa pregaditur në aspektin fetar, nuk i kanë ditur as lutjet mërgëtare, për shemëll, po ashtu ka pas pak klerik dhe disa kisha dhe tëtë, si që janë ato në qarkun e pultit, u thuj se 20 vite asni pres krishter, fetar, nuk ka qenë aty. Pra, kanë mungu në disa pjesë dhe tëtë të trujë shqiptare, si dhe mështë, kanë mungu preset krishter, s'ka pas fare, s'kanë funksionu fare kishat. Edhe aspekti ekonomik, financiar, do të të ka qenë shumë i dëpt, sepse njerëzit nuk është se kanë posë ndjenja shumë fetare, krishtere, të shqiptarët, aja gjendje ishte krijuar do të para ardhisë perandorisë Osmane. Mirë po, na kemi fakte, na kemi argumente, kur me ndërhyrin dhe me dekretin e sultanit, dhe të të qarqet administrative lokale, Osmane, ishin kyqër
për t'ju ndihmuar klerikëve të krishterë për të grumbulluar taksat fetare me qëllim të organizimit dhe funksionimit të jetës krishtere tek shqiptarët të cilët do të mbetnin, qëndronin në fejnë krishtere dhe nuk e kishin pranuar islamin. Kjo është realitet dhe këti realitetin nuk mundemi të hikmi, ne kemi edhe antropologën gjermane, pra Edith Durham, e cila thot se kishte munges të klerikve shqiptarë të krishterë në këto periudha, dhe disa klerikë ishin të huaj që shërbenin në kishat shqiptare, dhe pastaj ata klerik të huaj nuk e dinin gjuhën shqipe, dhe madje nuk e dinin asë traditat, asë zakonet shqiptarve, ndërsa në kohën e perandërisë së Osmane ne e dim se sa me havë janë zhvilluar dhe janë përhapë xhamit dhe medreset dhe mejtepët dhe bibliotekat dhe shkollimi, dhe natyrisht se kjo pastaj ka pas edhe efekte pozitive në përhapjen dhe në predikimin e fejës islame edhe të vetë turqit osmanlite e saj kohë, po edhe të popujt të cilët faktikisht ishin në ambrellën e perandorisë osmane dhe të cilët shinin perspektivë të feja islame dhe e pranonin dhe e kalonin në islam. Mendoj se kjo temë është mjaftim e gjërë, edhe ne u munduam faktikisht të bëjmë një përmbledhje, ndërsa ka dhe plet fakte, argumente të tjera të cilat i kanë detyruar shqiptarët me pranu fejen islame. Për shembull kodi në Maniqve, që është nxjerrë si ligj, para mendon shqiptarët katolikë i ka quajtur si gjysmë fetar, si gjysmë krishterë, jo të plot. Latin herezie e kështu me radhë, edhe faktikisht bazë të kësaj edhe me ligje edhe me pastaj i ka detyru faktikisht konvertohen dhe të kalojnë në fejnë. Të ndyruar, këtë në fund kemi pa shtuaj që së fund mi diskutohet në Kosovë, në these veçanë, feja shqiptarit të shqiptaria. Pra qdo ku në bot e dim që një shtetë nuk ka pra feja Gjermanë dhe Gjermanias në Amerikë, por në Kosovë kjo është shumë prapën, pra një propagandë për i këthim në fejnë burimore, tu e quj që feja shqiptarit të shqiptaria. Sa është e mundër kjo dhe sa mund tjetë reale për një shoqëri të tjilë? Ja, po, mendoj se kjo është një e ose pashës, ose zgabaj, se gjonat edhe kur bëhen shpesh për sëritin të një mundë dhe të ngatërohen, ide. Po, aji ka qenë pres klerik fetar ka qenë. Aji s'ka mund tjetë, asë nuk ka qenë, asë kundër fejes krishtirë, asë kundër fejes muslimonin, në njërë absolute. Dhe kjo thënje e Ebën Sopashës është e konvertuar është, po, nga njerës dhe të të pa pregaditën ose tendencioz ose njerës të cilët, kur njetë dhe të të për këto qështje nuk kanë lexu asë një faqet librit dhe asë një reshtë, si me thonë, ashtu e një një tjetërin edhe e kanë mësu kështu si rim kjo është me të shtu. Me thonë edhe, për ndryshë dikush asë nuk do të adishte, asë nuk do të dinte asë me e thonë bile këtë shprejen feja e shqiptarit të shqiptaria, po ja që e kanë mësu, nuk ka feja shqiptari, shqiptaria, shqiptari, shqiptarët dhe të të janë popull kamp, shqiptarit e në kamp, po janë pasarësit e arbrit shqiptarët, janë pasarësit e ilirëve, janë pasarësit e pelezgëve, e ilirëve të vjetër, pasarësit e prej ilirëve jemi në shqiptarët, dhe kjo nocioni shqiptari është kamp, thamë se e kanë konvertu, e kanë falsifiku, e kanë deviju këtë termin feja shqiptarit, aso posha e ka thonë këtë në kontekstin se
ne nuk duhet, do thot, nuk duhet të jetë shkaktar, feja krishtera as feja muslimane, nuk duhet të jetë shkaktar as kisha, as xhamia, që ne do thot të përqafimin mes vetë. Në këtë kontekst e ka thonë. Jo si që e komentojnë ajo që është interpretuar. Pra, me që jemi pjestar të komunitetit krishterë, ortodoks, të rritit ortodoks edhe katolik edhe pjesëtar të komunitetit musliman në shqiptarët, pra nuk duhet kjo të jetë problem edhe tragjike të shqiptarët dhe kjo nuk duhet të jetë problem kishat edhe gjaminjat që shqiptarët dhe të për këtë arsye se lutën zotit në vende, folklore të ndryshme, ata të jenë të përqarë, por të jenë unik edhe të bashkuar. Kjo është mesazhi i kësaj thënies, ndërsa ne në bazë të kësaj keq përdorimi, këtij manipulimi dhe keq interpretimi të kësaj propagande, veja shqiptarit është shqiptaria, ne edhe në bazë të propagandës se veja islame dhe të thëtë edhe shqiptarët musliman nuk e kanë këtu vendin, nuk e kanë vendin atje. Në Arabije, ma largë në Afrikë. Pa në shëtisim kështu. Po, ka të dënaqojnë. Edhe se kjo nuk është feje jona e tjera tjera, edhe feja, do t'i këthemi feje zburimore, e feja burimore është feja krishtere, që edhe kjo është e vërtet. Por okej, këto propaganda jenë bërë dhe vazhdojnë bërë me tendencë dhe të tëtë që me i manipulu njerëzit edhe me fillu njerëzit me ngrit dilema, edhe dyshime se në vërteta do t'na me met në këtë fejen në muslimonë në shqiptarët, apo kjo s'pas ka të bëjë kur gjë me neve, dhe ta është na me kalu në fejen burimore, dhe në sajt kësaj propagande, të pa argumentuar shkencërisht asë njëherë, edhe me kanë linë disa ide dhe kemi disa përpjekje dhe të të njësë fundi me atë grupin ashtu qujtër të Deqanit, për themelimin këshre të një feje të re, të fejes Shqiptaria, por ajo pastaj dulë se nuk është ashtu, po qëllimi është do të thotë që Shqiptarët të konvertuan. Unë e mendoj se kja është loj, kja është loj, kja është injerancë, sepse proceset e konvertimit, të Shqiptarët kanë përfundu, kanë baru, mëti. Kjo është procesi mbyllën mo. Ta shqiptarët dhe tëtë mbetën se cilin e fejen dhe në besimin e vetë dhe ne shqiptarët musliman do t'jem të kujdeshëm që të ju sigurojmë dhe tëtë jo në atë kuptimin se na kem dishka ndorë dhe ta shte fati tyre më varët për i neve, jë. Por përsoj për këtë kulturës, civilizimit, tolerancës, mirëqenjës dhe unitetit, mendoj se ne shqiptarët muslimane kemë një bara një përgjësia edhe matë madhe, edhe une isha me apelu edhe me kërku që asë një shqiptarë musliman mos ndodhë ndë njëherë me fy me e ofendu fejen dhe thëtë e pjestarve të komunitetit shqiptarë qofshin ata katolika po ortodoks. Gjitha këto veprime të kujdo qofshin jenë papranushme dhe nga ona jonë jenë të gjykume. Anipse, ne jorë alëherë këto fyri e ofendime në shqiptarët muslimon po i përjetuem, po kjo nuk dhe thot që edhe ne dhe thot t'ja vëkthejme të njejtën, sepse nëse na jemi muslimon të vërtetë, dhe nëse dojme me i praktiku edhe praktikisht jetën tonë me bo, jetën fetarë është tjala, në formë normave të islamit, atërit do të kemë parasysh se si është siel dhe si ka vepru për nga mirë unë, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, me pjesëtarët e komunitetetve të tjera fetare. Po madje, madje, ne kemi edhe ajet kur anor në surën nëse zgaboj El-En'am, që Allahu Gjeleshanuhu endalën fyrin dhe ofendimin e feve të tjera apo e feve fyrin dhe ofendimin ndërmjet feve dhe endalën për muslimonin që ajë të i fyjë, të i ofendoj
fete tjera apo pjesëtar të komuniteteve të feve të tjera, qofshin ato qjellore, hyjnore, qofshin edhe të kota, të shpikura, politeiste edhe pagane. Pra, muslimant nuk kanë të drejt, po jo vetëm muslimant, po të gjithë, nuk kanë të drejt me i ofendu, me i sha fetë dhe besimet e të tjerve, mënyrë absolute, ndërsa islami lejon debatet, diskutimet, polemikat dhe kritikat. Dhe në Koran kemi për plot kritika, dhe thot lidhur me fetë tjera, që ofshin ato hynore, apo politeiste. Kritikat në islam lejohen, mendime ndryshe lejohen, fyrit ofendimet dhe thot nuk lejohen në asnjë mënyrë. Dhe fyrit dhe ofendimet nuk lejohen as me ligjit dhe kushtetutat e shumë vendeve, shteteve, demokratike, që ofshin ato në botën perëndimore, apo dikon tjetër. Ndërsa kritikat racionale, dhe thot ato janë të lejuara në islam dhe madje janë të mirë se ardha, sepse kritikat krijojnë edhe rivalitet dhe konkurrencë në dije, në vlera, dhe avancohet, zhvillohet dija përmes kritikave. Edhe njerëzit përmes shkëmbimit të mendimeve dhe ideve të ndryshme, ata edhe e zhvillojnë njëri tjetër. A ndërrua që teknësit të kemi një studio për të diskutuar për këtë temë ka shtë rëndësishme dhe është një nga misionit më të gjata që kemi mbajtër, por sigurisht që tema është tillë, prapë po të flisnim edhe me orët e tëra nuk do thotë që do të përfundonim këtë temë, por përshpresojmë që do të takohemi përsëri. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe ju urojmë për punën dhe kontributin që po e jepni natyrisht në informimin e opinionit edhe shoqërisë tonë edhe besimtarëve tanë, veçmas, edhe për rolin pozitiv si medium që po e lunë. Faleminderit shumë, suksese. Ndërkohë të nderuar miq, këtu e përfundojmë këtë emision për sot. Deri takimet tona të radhës, mirëmbeçje e ju vazhdoni të qëndroni me programet të RTI-s. Kush janë ekspertët që...